Osmund, quit doing safe. No. Kvůli mi to dal za Kajeva, čvěru. Čemu už měl kvůdor, ten Mother of Earth? To se pat. Če by byl mi bané z vrbora, pa tuča to? Jo, jo. Kto oba tam? A bedem grev klinč filmim ljujes. Če je na to ten i farhangori, me full me Captain Price na to. Edhe që du të me shku atë adin me krysin e farë që me thonë. Yes. S'pëdi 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 marë se ma hupe. Nuk pëdi nuk pëdi cut for Captain Captain Price Captain Price Anjeti Captain Price. This is Captain Bruce. Captain Bruce in the building. Anjeti Captain Bruce. This is Captain Bruce. Yes, we'll say church. Captain Bruce in the building. Pom doka chikia. Pom doka. Pom. Clean film, Lua. Captain Bruce. Pa chakia. Chita minut nal starta, Mr. J. Cilin minut. Minutën 3.15. Ah, duna mi bo do banir atër, ja. What the hell kind of name is Shope? Që të? Që të gëtë në thumbnailit? Ah, prejt për mdo gëtë për di për cilin e ka thonë. Flashbang through the door! Po, bedi, bedi, ti nuk pëthu training, ti pëthu mission, kjo training është. Climb the ladder over there. A bedin? Po, po, bedi. Flashbang through the door. Po, bedi, ti nuk pëthu training, ti pëthu mission. A ju redi mëra se ta kom bëtë join party. Flashbang through the... Sot... Se më gëjtu dhe shka, a këpo, në e filmin borat. Ha? Hej! E kam nin? Hej! Hej! Ha? A këtë mnit ishka kështë të thonë? Sans, va që? A i... Mi kërësku ka kënë në këtë Discord ishe në bo e nëjë që ishe things. Po po, unë ta di ta këtë mision, Flashbang Through the Door. Po da? Po po, më kujtu di shka sot u kënë filmi borat të lujtë. A din se në lokal, a din atë në shuaj vishë përshar më lënë shuaj më pinjoni pi kanalave, a vëdin? Po? Letë ljurë. Thashti, këqër qëfar skene, harrova, kajt për kitë skene, që ku t'ja ka njësë qëja. Vishë pa, ku mu i me gjithë, hëpët. Hotel. Jasë për gjejë, hëpët. Fuck. Well... Hajtë vë spjegu, hajtë. Po jenë tu, jenë tu përlo këta të sulak, shumë që. Qa e në lëka ljujke? Po që, paka shumë. Një piesë, nuk për mëj me gjithë kompleta mu një piesë, që... Kompleta, jo... O me qita e var minuta, jo? Jo, kompletë, së ti. Oh, ja, skena hotelit është fort ma e... Nice, thank you. Okay, yes, exactly. No. Lie down, lie down, on your stomach. Watch, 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 watch. So long. Oh. Like that. Should that? No, me. Lie like that way. Oh, you are not the... But that's sure. Important. Head up. Okay, bëjloq, që kanë shojt qëta shumë. Vishë ti bëj këto unlisted. Please like and subscribe. Se më ka thonë boba, që i marë 10 likes. Kema blej, ashtë 5. I fune tjetë, më ngut mua dhe tjetë më në stream.
Me lujt i gali unë, bile e nashta ku me dik me bu. Po ku me bu stream, s'kam thumbnail. Në tro, s'ki nevoj për thumbnail. Pap, trava, kush po këshyr, kush kush. Jo, të këshyr i nashta, po edhe me bu një tu, po bab. Që me babu në përduar ishto temen, qëtash për ishtash. Merë ti ato që përdo. Ja, ja, s'përduar shte ju. Qy s'përduar ashto? Përdojre që ato temen. E ti? S'përbëj stream, që me bu? Po bën më, bën trova bën. Supu gjeq. A i ka kuptan. A hu për? Oh. Are you freaking blind? E viewers mërë ku me lonë që shmi këshyr. Do shme lonë komplet të ta, qëll. Ah, krejt website na. Po, po le ma se te iki 16 GB ram ty sa nxjin. Nice. Shka përdor, a përdor Google na? Po. A kini shka tjetër Opera në Mozilla në shka? Ja, ja, veç Google. Na ma Mozilla pra, shpejt. Po shuj se mirë një setup e bun ashtë. Qa? Setupin të fërë të bun. Super. Edhe viewer, edhe qoti me herste. Qa, vesh për nëshme qështë. Oh, s'ja ku njësë për streamit. Ta. Së ishë pak thumbnailin të qësë, pas në haru mi e qitë. A, për... Du në me boj thumbnail për komplet, për GTA e për kejt, e vedin, ta kom qashtu. Nesër ka fëshme. O bot, hadë. Qëbë bot. Vista këqyri mikrofonja për mbën mirë, thashtë të ishë pak. Gaming. Kjo më u mare muslimën këka? Qëta është më rrëvesh? Indian më ndohë këtë është? Jo, muslimën këka që, alhamdulillah, që në. Po? E thëjke halalë, që në. Po, po, muslimën këka? Kam që në. Muslimën këka? Edhe emrin Mou, këta Mou e kanë Mohamed. Për shkërt e thirin Mou. Are you ready? Anaj, këtë nash bëzë, mërën djena. Ja, e më të bërë. Së kanë shumër ato. Qësë t'i jolla? Të tjerë takë shuja, mi shem ka dojtë streami. O, pëtëra në vërë shumë. Opa. Qësë këtë një tubo, ma problem.
Check out the alarm to the war zone. Oh, check out the alarm to the war zone. Of, aman. Anjeti amanin. Aman aman. Hadi baba blok. Oh finally, hadi. Aena. Onion porti tonin. Ayemi. Yemi yemi. Yemi. Finally. Yemi the lobby. Finally I can see the lobby. Hadi baba blok man fun sustash. Uf, ce s-o aim cam unul meu boss setup kit stream s-o gabon. Shaders installation paused it. Why? Alo, aki jo. Jo, alo, mu përsh dhe rëpëm del. A, kom nej. E, të ajen lobby të amin mirë që për njëse mirë i bërth. Qa, s'pe bën downloada? S'kom marrë nevoj, shkom e bo bën downloada, kum boj heru në ato. Oho, ti pët... Ha. Çdo herë kemi bë download, kemi po. E pse? Ishte just doing big gameplay on this second is hello. But you know what? I don't give a shit cuz si e leza streamin hinën dy veta, os dia sa çysh, s'tash zero apo. What the? Se zësht, vallai po. Po va blok zona me që latency mi anesh po streamin po duhet me lez prej Shadow Play-t, apo din? E gjithë qysh po duhet fax për me shti këto në adaptirin gjithë qysh për duhet për asajnë e mas anej nuk për mui me bua diting low latency, low, apo din? A, po po kum bile 5 sekunda se njerëzit përshkrujnë o bua 5 për di dhe i ma vonë. Sa me ata pe hecën, pa tojnë që kësë përna këthen. Pa jo ma që sëmë ka jo këthej po. E, që ka lojpë së ka njës, babi. What the fuck, searching for a match, 189 ping. Ba ne apet asë. Ma level shu. Pak. Jo, që që duhet me nëllë tash të këta searching? Back. Ah, back leave with part. A që që të është mirë, që të është për së të tirë? Tha shko u bo, thë është? Se në jam online services që? A e në ma? Yes. Katër të tre mërë player që ka bude. Që kjo ma po kuën forë të mi, a ke lu një Black Ops 2 që të map? Cëllo, e dhe bërë tha? Kjo Alcatraz. A din që është Alcatraz? Ja. Se dina? No. Kjo është Alcatraz, kjo është. Në ri bërë tha? Po dhe. Dhe... Se, më kohë më fanë si Black Ops e qëpër. I zombi jo kohën moda. A unë jëmë fërtë. Fancy Black Ops if you're fine. Get yourself sorted. I'm a genie. And genie, dude, this is a rubber chipper. And genie? Engine, chill, Marulio. Bob, is this a girl? I'm a Bob. Call of Duty, some boss, go for engine, Missia Coyne. Because I'm Infinity Ward, it's my fault. It's my mirror, it's probably. Qëtar se e ka njësi Infinity Ward, se kajt me një engine-in po? Sledgehammer e ke po, dhe ma zi? Sledgehammer s'tu t'ju përbat është. Warm-up's done, time to kick this off. Oh, bat, ku për... Ah, po, që që. Qëtu gjithë më lagit në Europa? Gjepë për jo. Latency 120. Qysh? Latency 120. Nore plan, si si të është atër që është arrujt. Edhe FPS, dira. FPS? Përën FPS. Dyja.
Evo leži cijela zvijezda. Ja, onaj kto sa mnom je i moj corner shoot. Ja? FPS je na lektu ping i inok je moj corner shoot. Se puna nervozma sa mnom, ćemo sa fuck FPS, ćemo sa fuck ping, a vede? Tak se će vjetem prvi. Mašom. Okej. Kaj, sad misliš na multiplayer, fuck is confused. Znaš? Prvi stop edu i brz, sad imaj offer got multiplayer, a vidim ćemo ime plus. Ele plunder, ama će bo boži drap presno gdje vam škanirava. Ajde da mu bo drap. Eli ću... Cela. Už mi kao ulice ting za te ljove zla, teška ma... Ti goš tka hi. Teška ma dvog ljepem dokon. Pa opam bon stotir, teška fak. Sa ljove apor, plus stream, dej sad zajed. Što je animation qa pishe për shambull norm kësi far një far organization pa din shto zdi qa është diqka për orma din shto është ka gja far moderna zdi qka po shkega do më thonë qa ta i kanë morë këta Call of Duty edhe i kanë përdur si motion capture për animation si kanë bëhë do më thonë kështë në rock a po pidi. E këta e di? Një farë zëzak e këmë pa. Koj që më shumë allo që ashtu këtë mi avë një. Kusht do në amë që? Po dhe më marë realistik pa. Këtom animacionet fort në belqejnë. Për gjësi gunplay fort në belqejnë. Vesh Black Ops e a kja posë që shdu. Për qëta së në belqejnë Black Ops e se di qysh fort. Kjo ka kjo. Slopi. Kjo burë këta, shumë haje ka bo barë, ka bo set barë. Ja, me Modern Warfare, Call of Duty ka fitur shumë. Njire kam bërë. Sta është manë regullë e desha. Po kështë në startu se ti në zatë në zarë që... Ku jeti, në e të lo? Ju mërë shte poshte. Ja, pa në bo diko është bëmë të njëve, pa di hola. Halo, unë ja kom dikujna. Po, ala. Nomi. Oh, i arda ti në diko është. Shumë kam më lagë se dikësë. O, pi, lëpër më të. A? E mëtën. Small caliber here. Ani hajde ba përshkoj ma na dekim pështojim, pun e mëla. Dishysh duhet mësu me këtë këtë lojnë unë. Pështë ta mëre këkan? Ku janë me si din? Qa në ishka një? A, nen! Gjuj ma poshtë! Ua, në... Poshtë kash. Ja se di qa bu. Që gjollë jo? Rërë gjollë, mës asë... 7 sekunda! Ajde, parë ajde. Po, streamu që kam shkën lag, krej. Ja, ba, së do të me nojnë streamu. Po, ka shkën qësh dhe? O, njërë, që ke ki? Ku, ku, ku. Fuck! Mora lem rahat! Pa, u drobë në gjumë. A shkele shumë keqe vish me një ultipët bënë spawn. Që me bu? Ajo, në më të balë, bële me SMG pëj. Po, bu! Farti i pa mëre! Skullë me ba bërë, unë aty një po gjerë i spawn. Ta prej ku bësh i spawn në gjumë, hit s'lera! Na e t'my! Gjuja pet aty në borë gjuj. Farë njërës, mërë njërës tigër, mërë njërës farë... Njërës tigër... Qëfarë plejera... Njërës kësë t'gurit jëmë bërë... Maaa, ato bërë... Majmunat e vëgëllë...
Mora lem ratë se loja. Lem të lëftën në ferë. Ku, ku në... A për shkëm loadout? Far loadout i marë ata aty janë? A, a bash atë e na. Qërë me alti. Ku, ku. Okej, okay, qërë. Një, oh, stop të mu. Bizun. Bazooka. I wonder where I could launch this. Let's go for that on ID. Alan, yeah, let's see if he can. We shot at me wrong time. Eva defense. I'm out of here. Shut up, you come chief me, bro, I'm in front. Save zone, not safe. I'm with me, yeah, pop, he's not safe. Oh, assault rifle, thank you, but I don't have any ammo. I'll let you a key or ammo. Come back, Chinese. Zone. Don't take this. She's too nailed, I'm with me, hoop me, chief. Ej, streami kam shkën 2 FPS, nëm për nalli. Pitër e ti. Nalli e bac. Stop. Ja mu streami mirë, vish mu pon që gjej viewers. Ku po FPS 50. Fuck. Enemy UAV overhead. Qëta kan hit. Qa nësë të vinë. A dhën t'a blejnë i kësi? Qa? Për loadout. A, shti jaja blejnë. Ja, s'për mu isha. Thot mi e pesë që ku ka. O, në mëj. U, hadis tu, së që ku ka dollë. Me edhe mërë self revive t'ki. Self revive? U, free. Kjo, se e loadout, apo? Bleva loadout. Që ku ki loadout job që të? A bleva hello dot. E bleva valla. Hadi s'të marr më sigurt. Kam punë s'kam kur farlo dot, kështu ashtu s'kam të vinë. Ja më vit. Ka u gjuj, ka u gjuj. S'ma na tamë. Ku është ai mot? Fak le se puna se pasas pas nei për pas kur po dashta mi gjuj. U janë apo? Që ma burë drejt që aty ku nga vetë njerë në përë. A të satë kam një ka? Po. Nja, pas këtë mjë që ata kom rrë. Që dullë? Ku ku? Ping, ping. LMG here. Ok. Si. Ka bravi me ta. You must speed up! Ua se ka bërë. Prone s'mu bëjke. Kom hek. I lathta. Se di kanë me gjo. I lathta. Qata që atë nga buba. Enemy recon drone in your area. Vaj që drapët ja qiru. Uoo, ka pështu me një. Qik ka ardhë dhe i shok i ka ardhë. E di. Nuk ka nga gjur. Nuk ka nga gjur. Për nalë, di ka. Qa me bëvet? Nëm ti bëvesh e respawn. Kërkër shumë atë nga bëvet i respawn. A disa njëri kam vjen. Aid station here. Found an aid station.
High five. Po që tave vab, ku zdin me lujt lojën, duhet më mësu të qysh. Po vish me Warzone nuk mësuat njëri. Warzone është krejt lëka buc, bat, buc. Ja dhe vab, duhesh me dit edhe aim pak edhe me. Unë e aim s'pe di heq. O, lëka është krejt, ku është rrëk e pauri? Dhe na ato e rrëkëm 100 euro, unë për vetë një 2 euro këm rrëk, po se kap ke plume. Cili është një pjeri maj forti? O, maj forti e vesh maj kadalsh. Cili? Karabiniri është i fort. Karabiniri... Nuk është i kadalsh, a është shumë, shumë i mira. Pasaj është shumë i fort, tjirë nuk në gjë. Qa bile të hitë, pëdu me hekë që të farë Pellington, palidi shumë. E jek Swift jam a... Nuk ta preferesh. Karabiniri maj forti. Ta shë pas në AX fixed. Oh, çaj combo. Finishing move. Ja kum gërdit lënë. Stop warming up. Stand by for deployment to the war zone. Gino. Finishing move, but. Ah, da pet the blood. Pëgjuëm t'i ku ka aksion. Qatër sërvijet. Po qëta dhe? Aksion? Gjuhin o va faction. Ma e sigurt. Qatër duhet me pas qarë, pa pas nuk pa. Pa njëve qëra po gjenë vërë pausa. Qaj ka shet për ta njës. MUN! Atë mytje? Nalt! Wow, nalt. Thash ku, ku ka aksion gjuëm, thash po, jo allë qaq. Që ma të këtu vëna? Shkone bëj down. Got a best knife on me. Ku më t'i në që kjo farë? Ja, lu vë gëtës. Action for fun. Po në batës me snipe së në mësë. Close. Anem asës nërë ti disa disa të bën ADS. Qa ty unë një? Ka dalë ty ty. Ashtë clear që kë ven. Jo me. Kuj, a ke myti që ato? Një myti ato. Kuj e ti shta? Allo, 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 allo! Je? Ashtë të ndalë të kam gjuhë një ome. Ku se di? S'kem ka të meje ti janë? Ja. Qëta ba, për këshy ju shumë e marë lutë bër bërë. Se më t'kisha ku... Vish pak t'kisha ku në ma, se se më kish mi këshë. Ku më gjuhë i këti shku... Aaa, qëra. Qo ty ku dega unë e një... Qo ty ku dega unë e një... Qo ty ku dega unë e një...
hobo lan niye kandın? Kalkan. Şu evet evet. Şapitan bekse bu ne? Land of Shotguns. Şu şu. Şu da dikoş. Ha, bu cun tü. Bu ben cun mu bu? Enemy UAV. Down. Kuy, kuy down, kuy down, kuy kalacağım kuyu yıkayı. Ebu ne, ebu ne alabine. A kon e far loot ya? Çato çato kon yer zey, plan. Bir fut skoda. Kan cun tü kuy var. Down! Kona ki bu down? O bur nuk jam te ti. Takum bu pen. Ne ba ba bu tumanu kshe ki bu down çato çe kem tu drit mu. Mezdek. A dve ta kona ki bu. Kalzo va pen ta bu na. Sadi çama. Nasıl se dega atar. Aki aki ne arm dyta mu kon bile? Jo, sniper. Gas is closing in. Sure. Relocated the safe zone. Low, low chain, low chain. Nice. Minimum, minimum. One! 25 remain. We lost that one, but we'll come back strong. Fuck you, katastrof. Aina bre Warzone. Warzone, but çka Warzone ela maket. Ngon ni gjysor, ngon në fund dek. Bile këto të mësojmë pa game aty çka. Külle öğrenleriz. Ai, çka çoni kusht jetë, më lani mojnë fort. Përde atë në sërën gjokë, shtu imë. Qikë që gjysore të bo së të rikë balidi. Kajtë se në më vasë kam bojës. Uje, farli, fuck. O adam ama what a lord. Stop warming up. Stand by for deployment to the war zone. My name is Vora. A po shkojm prezna, çka? Çi çka të çi.
man, is it the bleeding? Battle Royale. Battle Royale. Move to the safe zone. We got gas closing fast. Get into safe zone. Oh, now kite, no, no. What? Oh, kite, no, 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 kite, no, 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 no. Bats a hungra. Oh, near lunch. Nash this a hungra. They are going down. They come but down, eh? Shit, I'll go, Ivan. Nice. Të na unë të burë e, që ka me të punë? Ikë më në bikë t'i ka! Do round i sekunda! Yes! Do round i sekunda ke pështu! What? What? What the fuck? Bat, ta pistum shumë. A, nishtë qëta me ba, nishtë qëta, se që mune tu mirë me stream, e, tu mirë me stream, deka, deka. Qëta, jo, e, qëte, qëte, ku gjujtë? Usa, veni mirë. Qëte, qëte, ku gjujtë? A, pëti, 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 pëti. Vish, ba, blok vetëm ki kujdes, e? Ki kujdes? Apo, mini, njëri atë, jo, bravo. Ku je? Që, bra, nahon ki, ba. Ja, s'ka ma opina. A, po, që aty i komandove, one, pas ma qëtë kemin. Ja, dio, bro, ja, nuk pot njo. Is it bleeding? What the fuck? How you coming fast? Oh, yo, yo, how? Why? Why? Ah, why you coming fast? Why you coming fast? I said, why the fuck you coming fast? Why are you coming fast? Të po përshkën? Ja që aty një për pak e shkaj u qinë unë po kallet vjetë. Oh, UAV, atë e përdu rri bat. Ku qkoj më offer? Ja, për përdu. Qak me përdu rri offer, ta non, kjo me një footsteps. Po, po, me dit pak me saksisht. Shotgun here. Edhe një SMG. A, shumë. SMG. Shotgun in mere që e babes. Hup, ti, hup! Uuu, snipe! Pa blok më përshkaj, hadë në luft, hadë në luft, hadë në luft, hadë në luft, se shtë së ka rjetë. Shka loot një gjësorë, më fund fundit pa pede, ko bab. Aja obëzën? Bile ta bojnë pak më interesant. A on e kush më burg? Po? Lusat po kështë. Që, adhe qëtë, që që që? A, kërë. A, ku po lo, bre! Ku po lo, bre, po 2-3 vetat për dalë, bre, fuck. Aja mirë. Jo me vapo, qëfar strategi jo ke një një pof, një një nërë, qëka e një ka bëni vlo? Ok, a di qëka për rrisëve. Dhe qërë, ik, tre, dy, ja ta është tjelan të mytë punë e madhe. Për të përcera, për vitet e në shta. Sanë su më bëj vish. Që që të me anë, mëmë. Arte tja? Daj, bitch! Daj, bitch! Bro! Ka njekë, ka njekëm! Priti, ka njekëm! Ka shkoj, ka shkoj! Cheap shard! Ti cheap shard! E, mund t'a përdorësha një LMG qi... Ajde qi ma në unë këta bëjnë. Mund një LMG t'a përdorësha. Jo, vlo, jo. Pasha rap mund t'a përdorësha LMG-a dhe qi ma në unë. Ku e kom? Ej... Qësh ke bu, kër e ke bëjt? O, zët! LMG-a dhe i qima në unë. Ta shja kojt a rap dhe në, ishku... Ja, salam, aaa!
Aspedena? Çka aspedena? A ti të shkollë që më yte. Oh, sallu e la. Ku që shke bu, ej? Qëta sha? Of, kur të më yte aj. Po ja, baba, what the fuck, yo, what the fuck i thoin kësaj punë, ata nditen të lujtë këtë loj. A keni vlo shpi, a keni teza, a keni jam hungsha teza, jam hungsha. Ta ndite, mi shtë rritë moje zone. Që bobe, war zone, kaluin, war zone, bobe. Are you winning, son? Are you winning, son, eh? No, me na vetë neve. Qyshja, të ufitujem. Mi shtë shka për mi të rësëm, pëse gjellë, sorry, që... Une kom sniper, edhe aji Haveri ka sniper. E sho, e mshe, a mo gjithë myti i parë. Si e shkej pa. Ja u zhujem atëre. A, në një plëm. O, pështaj majmuni. Një tam buo me nao. Stand by me deployment. Orangutan! Shhh! Ja me me një unikë. Orangutan! Do you know what? Na, know what? No, what jobs? Mos ose dikën, dikën, qëtu që? Dikën? Ale qëtu kesh? Pinging system bats, këta katastrofë kanë. Battle Royale! Avoid the gas, get to the safe zone! Teza. You will last one. A kini teza skenja. Or LMG. A po tani LMG. Snes mas snes. What? Ju she mora mar ky kaç shon kaç shpejt i diku ti. Ah, tash ti. Oh! Ja, je mirë. O, së të këtë. Qa ki i mërë sët. Me letën të keshë, besëm. Pse keshë? Pse ma e ke task manager e në kjo? Ta në vëke. Qa, dole. Fuck. Qa dole? Fuck this fucking game. Fuck this motherfucker. Dëve na nuki të keshë. Edhe në ty të nuki. Kuku na vëke mytë, bab. O, bab na mytë. Hala, vim gëta. Të këshu që amaj me bësit mytë në dalë. Qa po dalë. Po më nej, po më dalë në open. Kështë, apo më i me mbyta. Okej. Partë kështë në kebo kërni tonës, kebo dhe. Oğlunuza olan sevgim, size olan korkumdan çok daha fazla. Ha, bu sırada işi bitireceğim amca. Edhe nuk e dipse, jem ka kështë qëtë. Kimde ezdiniz, kalanızı, budağınızı bırakmam. Biz tip... Ha? GTA, bırakın mı? Adem, hadi GTA. Hadi se taşti ku imisyonet şvete, fitan parlam. Ne ka kuptan? Amo. Wow. Bob mod shit. A dhe pse më shtini me kish tash? Na nuk i çaj dëve. Po dhe. Tu ort kanat i kish. Edhe nuk i nisë kanë mas të kish. Epic gamer moment. Edhe s'fut le bo dhe dule. O bur, krejt ond e buhet e s'na gjushin. Me s'taj. E, qysh la të myt që e me nëk qëja, qëja që jam bune në vazla. Qysh laj mu me nëk, me helikopter, qysh ush. Ta, bro, mikrofoni. Nice. Ha? Ta, mikrofoni? Vazhda.
Ama ne çıkardık abi mütbat? Helikopterde. Çıkıyor adı ne po atan insel revive taşan ha püştü ova. Viş kupa ve nalaya. Wow. Tezen. Helikopter. Pala tüm helikopter at kanı yok. Oğlum kanı yok mesela yani. Yok ama helikopter atka vera almasam lial. Kuk. Te po më nosh më mbraj. A ti çu shke kesh bre. O vetë se keni vetë. Alo e kam vesh. Se kam bëu balonç. Çako? VPN-i? VPN-i shu. E shpa. Ta shma na djeli. Gjena. U, për kështori në ashtë të në shu. Po dhe, që ta shpete na? Rockstar. Çfarë lojë? Çfarë ka bërë ai? Shërt kompë se ka çjedët. Çüçü, pse ma ka bu sign out? Nonën. Nonën. E pse jo bobën? Pse gjithë boba diskriminohet? Ato, mën me thonë. Ati nam, së muna me thonë, se e këtë. That means this. Oh my god! Edhe kështë vish për shok këtë thumbnailin, edhe për kështë për shok you are gay. Ta është qysh me përt për meje me bo react? Nuk do është ta me lidh me thumbnailin. Pa ta është i qashtu e rock jo pun, ta është i kështë qërë ti. Oh shit. Shia. Oh. Whoa! I'll do I delete. At ka bu shak hec. Qish? Shak. Shak kush? Shak mi gjade mosh. Mi kila rosh. Funny. Anja ti... Tezen tona? Ska, silu shtilu të tezen, pse? Zdi. Shë atë ka bu ty? Atë ka bu në e një qka? Ky bas e në gjëmbat. Mirë. Vashda qa këtë të thonë. Mirë, në samë ti, a ullo dhe? Ja, mirë ti. Malë me dirë ti. Kajt, mirë. Jo? Malë ashtu shlosh, kajt e atë. Ka jo? Mirë, mirë, jo. Mirë, a pëmbua qeve, pëmbua qeve, ta shtim... Në punë që që bëhet lënë ma shpejt, mi kish pështu. Po së ka bëhet. Alo e këm... Alo thë maili së ka ndrohet. Këm alo në imen qëfar e agimi ke bëhe ju argë. Ah, jërë... Po qështu dhe... What the fuck... Ti e lidhe komplet... Se këm këqyri ishtë të maili, me qdo është ta me thonë ati ku... Po që... U e në onën. Që the, pëse s'pë thugë jo bobën. Për që ata e lidha. Aaaa, do më thonë ti kishe... Aaaa, okej, okej, kuptova, kuptova, kajt e kuptova, ku i ka do nësë. Nuk e po tam... Po, pedi, kajt pedi, tash... S'ko a lidhe, ka ka luko a li bungit, mund është me thonë une, mund është me dalë out of closet, pa problem. A jo upton? Yes. S'ki nevoj ti më najt ashtim, që e lirë zdil, I am gay, piskat kërkusas të. A ke po kësaj? Yeah. Ah, po. I am gay. Se besa që kërë full screen, po.
Second effort diyor litmeyeceğiz. Çıkam. Yo mor. Ben bunu alışma pasta diyor litmeyeceğiz gay ya. What the fuck. Diyor litmeyeceğiz gay. Isha e isha tut mukum me bone hegar me mone isha isha tut. Pse e kam prank, pse e kam fulti me mu. No gay here. Cool. Oh shit. Apla ya. Hepsi lan. Çıkmış oy, çıkmış grup. Tot zonu. Hadi kuşdan morray. Ah. Ke grup var. Ah, çıkıp çıkıp da kaçırray. Modern high schools are often divided. Shok ato qëto. Besa që shiro që kjo puna e thumbnailit, a? Jo, për një ma qërvlo. Si ina se një por që e posh është. A, pas ke fshia Margej. Edhe? Qysha dhe une vish pe i vish pe shu ato. Ju Krejt tjetër sa në kompost. Modern day high schools are often divided into 12 different cliches. Modern problems require modern solutions. Ka po me këta? Që të dujvala? Haram bro, haram. Hey, it's haram bro! Qo po bre? I kum bo e gjithë si... Hey! It's haram bro! Haram! Si lan? Hey! It's haram! Shkëm shojt, shkëm bro! Hey! It's haram bro! It's haram! Oh, ne... Shkë braj farë... Coka, i një minë që të nëtë kate. Shola më thirë që këj pit pavel, a? Ti që mit! Mit! Pavel, a ki njetë më thirë po? Aja hi? Po. Në mëjna? Po. Yes. Që këjta i pili në unë stëves, a... Me thonë hello motherfucker, a muj me bua hoistin në? A i thot po marë që shio? Morse Mutual, we're here to help. I think we can do that. I think we can do that. Anyone see this? Ropti. I'm joining. Allah ile bir şey insan tatlı mı diyor lan? Kifarı bir şey insin de şey. Yo. Never. Senin bir şey işte lan değil mi? Never, ever, like never. Okay, I'm not gonna do that. Fuck! All right, please, I'm a tour. Set off to the show. The speaker, please. Mm-hmm.
Google, are you dumb? Are you a dumb? You are dumb. Google, you are dumb. Gauros, obir, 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 ta zemën pas ka thonë. Faleminderit për Gauros, faleminderit shumë Gauros, faleminderit. Faleminderit. A, çfarë interesi pas ka? Se të shirke po. Ka bo në rost, Gauros. The thrill of possibility. We use same approach for reconnaissance this time. Smuggle our plane. And of course, we still have information from our previous visits. How shall we torment Mr. Rubio your now? Your mental huh? state level is rising. Players will earn RP for killing you. Pasa me terror, familiu. Jo mërdoj e s'ko kriz. Gjellë, kjo pa se kriz, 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 bob, kriz, do daf me shit bobën të heka, do daf me shit bobën të heka. Valoj... Në kështë në gjithë gjakovartë. S'ma morën, jo, thënë jo. Gjë bobën. S'ma morën dhe? S'ta morëna? Ja. Ta në zbonë kjo modeli vjetër. Ej, ta shumë mërë një Marcelon, fshin, pastron kajt i bëndin me gatu e kajt, për jo, jasër. Ska ojnë. A fali ndryshka, da i sena. Jo ma i ndryshka. I kri ndrysh. A i në ti, po. Jo i ndrysh, jo, po. Së për anoj me vjetër, po. A tha, i tha shani, haj për që me kredi, po, po jo, jo, e që kur që që se mojim tos. Dash, ma i tash. Dash, mu mlusin për to. O një më krejt. A ke provu mëshina i nga tjetër? S'kom, s'kom, jo. Jo ma mu, kjo mbretërish anglis më ka ardhë me gjipa më ka lute kajt. Po jo ma i kom thonë, jo. Jo i kom thonë, najnë e shatë. Vesh pak. Mbretërish është anglis si a ke lona. Jo mërë, jo së të isha, ajo e vjeta... E dërshë me shi nekra. Po jo, po qërë, ata nekra... Pile shtin, përdojmë të mirë, a bedin, ata... Ajo, bërta e shë anglisë, ku me di që i kishë bo, bob... Me i farë... Ku me di të farë fantazinat seksit kishë bo, ajo, aty përzë në mëzët ashtë. Mluve, pasharëm. Kishë bo në ashtë taksirë o lë play, jo, hajde me prupicën, po s'kom parë. Zdje e kipon e herë asë i loj videove. Ej, qërë e mirë përshindjen. Kipa, kipa, po mësë më lëllë, po... Hadë. Që shkon... Okej, vetëm nuk kom... nuk kom parë, nuk kom... O, atër duhet... Duhesh me pagu në mënyrë tjetër, le... A ban qysh? Deshu! Adhuros, mi, tafte pas mësë. Bono ready, please, please, please! Ready. E, pësë s'pëm bëm? Pësë s'pëm bëm, mu me bo continue këtu? Si u bëm, me shi e gra. A, që është tash? A, dhe vej shumë fërt. Na, mbel mirë. Mire. Ja, bret, dro mosën. Qështë që më ndru? Qështë... Po... Rë! Të në masë i kamë. Qëta? Të... Bashë njëjtë... Let's go! Ka dalë këshëra po detë bëth arusit aftyra. Syllë sadiku broja, qa bona, o ljodhe. Ta këshu e ndru që këtë këmë nëllë që më të ranaj? Po, po më ndru, very nice. Cëllë? Jo po, e qita pi Call of Duty, e qita në... Kësi? Ah, po.
Sato niye imaman o çe Call of Duty kali. Korean. I told you this pilot was good. Tëra për gjuhu ma pet me marrë grapple hook po. E, grapple hook thash. Grapple hook. Am ban mod. Syt, po marrë ban syt bëj mod. A bëj në telefon, unë është telefonon. Ajt mod dërë atë, që. Halal ko. Okay, we're almost at the party. Inshallah, we'll see you when we do the channel. Dude, stop. Attention, it's time to jump. Okay. Been a pleasure flying with you. Salam. Ha. Ale masu. Is fantastic. Mense se po Sud bro, tell my bro, nice shot. Jo me shok ka boti na e mallë qik me ka boti është një unë një fërë i të bjerë ish ka bon video streamat fur hasta luego edhe ka dhe me shit bobër një ka a dhe por së dhëtën ashtë e tuge të fa kusër as bobës më amore. Në sydë zdia e t'i këtëri s'keshe dit me shqit babën heka, pos ma pjene. Që ki qefti 50 euro ko shpimin, këthejmë zbëj. A bëdhe që se blen një era ki hongër, mu mësë majtët e njerë, jo pësë mdungi përshë. Asë në drem zbëj, pos me nej përguzon të remi qëtë. Oh fuck, oh fuck. O më luve pasha zbëj. Mos! Salim Fortnite. Valla, me t'kallëzu drejt nuk luja mu para do ditim ka in qip të shka nashta janisin s'pidin. Adhe, e morra. Of ti sh... Mo, please, hëp. Shkaj, hëp. Jusho Allah mle. Qysh duhet kamera nëll t'o, kun me majt? E po, nëll t'me im. Pas pe ban, tash, ka pëthu me bo? Qysh me i bo nëll? Jo, pëna ju ma mirë. Me gjet, po. Pëll. Valla kjo është shumë lerë këpët qënë bre. A bre, s'pëdi me bu para shumë të fi. Jo ma që s'pëdi pu kështu ha kallëzu historin për babën tëmë baba ka i t'i kapojnë. Që shtash që për mëndoj paporko me lumë, paporko me shi. Këmi dhonë hec, biq hec. E kështu rrëth a rrëth më s'kone i ma ku me mund gjithë. Ma qenë i atë të për... Sërë, kalla jo shumë e qilë bab. Që shtu e, këta? Ka. Qa naj? Urdu, vala. Së më doku, aja, që më mërë të pëse? Hade, nështë të funksionaj. Ja. Për më doku që kjo island ishë proof, për që... që të sem. Cyl, baba, ma ki bo subscribe dhe like të ju ka, please. Please. Ka me shku? Nësve dio nga ma qëtë të... Qëtë, ta qëtë, ka laja, së përme. Rest për shëtë këtë. Qëtë? Shëtë, e rame qëtë. Së po të kuptej, edhe në shkaj ka thunë që shumën shumë. Vë të thasha, na, shëtë. Aaaa, po, edhe shirë. Da është ta rëgë. Edhe shirë. Shirë me krejt dosta. O, s'ko, ba di hova. Kur s'ko? Do me shku me gjitha i farë vendin, krejt, lakë. Allaj, bap, lërë këta kështu me shku nga ta të thotu, me shku nga ta. Për qëtuna, qëtuna, isho Allah për bani, ha. E pëse më vëke kam buke i Thailand kështu. Ani sytë, a ki nëj, nëj shka, nëj pyrë. A, për dhe mabët. Me bu, di shka pak më interesë. Gjatë këm pas që e vla më bu nëj kush nëj pyti në live, po ka kush kurë së më ka bu. Hajt, sylë, bëja qefin. Bëma qefin, që fësi e watching, në është ta ki dojnë, është ashtë. Sad. Sad moments, we are alone. Edhe pse asë një anije nuk është me i pari. Qështi? Zakonisht anije qik me i jënë. Gra ke vune e farë qitë. Nuk pësë, i ka i ti, i Gjakovës.
çe, kuyt ya. Ya kom fan der çum. Allah o şu bir yaf çum aptı sonra ki. Sülsa di ku baba di me i viti të ri. I këtë son dëshira. Qysh me Allah shpër dhe baba di me i viti të ri. Qysh? Allah shpër dhe baba di me i viti të ri. Sëta s'kuar baba di me i të ashtim. E po edhe mos limon baba di. Se aji e shka. E të pa me thonë më shumë gjallë. Dhe po që të bërë bërë bërë. A lunë këtë Free Fire? Free Fire së tyja, PUBG ty. Për të vaktë. Ba blok qysh përshijet, na, qysh përshijet, jena ka bojmë Swimming Simulator, a vedin? Yes. Nëse lunë FF, ja, FF. Free Fire, është? Kërsa? Po, po. Mirë PUBG. A, për jo ma PUBG shumë anë. Faktëm për mua. Sa, s'ti ona se për pa. E të shanë ty. Ja, PUBG ja ma thajnë kaj herë, ma thajnë. Kaj herë. Tani, pa. Besa mirë që ma PUBG. Me lujt me bab, litin me lujt. Qka? Ajo, PUBG për kompjuter, litin, free qo. A, e morë. A, morë më bështë të dërshë me drejt? Nesë, për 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 A, po, për mobile, po unë e kompjuter kësi e luj, adin? Unë e muj, anë mobile, 6-7 giga, jo. E, a muj në... A muj në qëra? Ja, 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 qik nej ka gurzit, ja, s'ki shonës. Vesh që sojnë asi, le. Koko! What? A, vesh që sojnë shumë këta bësue, më qëra e farë... E di, e di. Graj, graj. E kena bo për lëk kreq të. Më myta, më myna për. E, ja, na qëtë në aeroplan kajtë. Besa ku ndaf për fillimit më bat më myt. Ja, që i mërë pëse duhet më qilë kajtë, rrëtha rrëtha. E, shtu erdhëm. Po shka ma që erdhëm dhe i këtu ku gjithë s'kena me bo? Pa lidhe më për në kohë, ku ka marrë. Ata mojnë dhe vetës. Uuu, a e provojnë atë të minat që në rrujtë. Ajtë cyda, ajtë. I prekëm. Qyë? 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 A, po, mirë këtë. Nalë. Kadal, kadal, onë i parë po itje. Qatë, se ka vërë? G-Box? Qërë poshtë përse që shumë. O. Këto vëtaf kam i prejk me... Mërë mujna mu shyt, edhe mësë me marë frik. Unë shyt dhe une qëto kesh ka i mu shyt. Stranë, s'pe përshë këti. S'përë. Ta shurim ku pëm s'panën ta shti që deki. Vi më vonë. Okej. Oh, fuck! Kanë thonë një uni. Shti nga vetën me kesh. Atë kanë... Mu kanë dëllë njërë me shtë me kesh, ej. Kësi bërë... Qa? Se i total. Jo, mëne, kanë dëllë shumë... Kanë dëllë shpesh me shti vetën me kesh. Teacher, why are you laughing? Nothing. Mi, bold ski. A din, a i for bold? Po, pedi, edhe skijat. Që e mëndon mimi, na? Qa si mimi zon pëlqejnë mu. Po dhe... Ta shti duhet më gjujt, fuck. Ti mos së gjujt, te vesh rraro planën e kryu. Pëthua, pëthu kësheteja. Po që është ka... Kajtë syulej pa të fojtë, se me syulej. Më të dhe po të kërësë. Këtë baba jo t'i ko fojtë. Be o, besa po, për babën kështë të punën e, po. Oooo, së të me shqit për e i këra. Vesë para me ndurë shë e këtë full. Vila është loja ma mirë, me armë. Kushër vila, a o, a pijet.
Das ist auch noch Vila, Stoss. Ah, Zilla! Per Shoga Dream, per Computer, per Telefon. Okay, we're almost at the party. Please remove your weapons from storage and prepare for it. Try Loya Pascadol, kjo Vila. Uff. Magnifique. Alright, it has been a thrill. But now it's time for you to get going. Oh shit. Ciao. Ciao, facciamo. Ah? Che ha fatto? Ci ha fatto? Uccide fatto. Ah, telefono. Me cheat in Instagram. Hashtag. Tel. Wallahi vish katra. Listen, don't be crying on my plane when you miss the drive. Gangster Vegas un pel qen telefon. Qatoj lu in telefon termi qen. Ti ca për 3-2-1. Fuck! Kam thirr mama me pi qaj. Malcolm here. You are familiar with this feel now, yes? Like seeing an old friend again, to drive him slowly insane with hatred and paranoia. Ah, it is a beautiful thing. Vila da mësht, okej, baba, pa problem. Me kam ni? GPS tracker confirmed. I have your position. I will also access compound CCTV once you are inside. Ungula! Some advice. Arova! Yo, vstuva, vstuva! Wow, for fuck, hey! For fuck, for fuck, for... Ah! Mo! Oh, si pata une fojet, loja më gjujti, pa sharrëp! Spet, ja. On e penisi vet. Se m'ka bo në arrestat, nga që nga nizet ka da prit ma. Gëllo penisi. Prit, se nga shta ko. Që rrëthë rrotën më spet gjenë e vatë. O, s'ko, ba di ova. O, anë, se nga këshu e mishka anë e unë. Këshu e ka unë atjetër më s'ko. O, s'ko, e ka bo që gëtoa pa mund. Qa me që të pëmdo, këtë nga shta mund është. Uj, u qip shalene, no. Atme, me të vrem me të ec. Po nësa ne visht një live nime. O, së gollë e krynë, në me një live. Të thua? Prit, e, jo, për pak. Që me visht pak, visht këshyë e qik një pojë, në s'ko në ashtak pa, në përbidin. E ka nëllë gëtoja, për kupten. E ka në prej, ka t'jen pulli. Pa, tap. Së më në me nëllë. Përzosh! Se kjo loj një bodol... Një bodol... Oh, fuck! Fuck! Prit, që vaq të pëmdoll këtë mund është? Bore! A mo me në hyrës! Ka të unë të shumë. Remember, some tools we will borrow from Mr. Rubio. We have identified... Bëne e im ka dole, mës bës prit. Nal, prit. A, po, që vish... Ka dole, ka dole, vish fuck up, prit, jam. Që? Baba! O, bënë këse varëne, më të. Sëllë... Suicide bënë. Bam! I shova se këm bua alert gjdo guard in the building. Mirë. Bëllë ke kërsi për sansu bu. Prit, avrej që ato, a thua ma ka pjumi. Me buna shaf Gordon e ple kshon të sës Si avlen më mirë me këta i një ronda. Vish me su këthe më rapa të i lëshkan me mu fiksi. A e në ofrën nga të Eden Rubio. Ja. Alla ja. Kiri. O, e të në majtë por zë. Kiri. A e bënë e mët? Ja. Për pak. Tjera dy që pek... Ala, CCTV. Ue, është në zëtë. Qysh? Mal ec. Qo është alë këpë në jelë? Mal e këpë ec. Lëngë ma shumë të ashtë i dejë, sa s'ku më po që gjejmë nej motor rrugës. Jo, dhe më rriva. Ala, gjithë dhe pak.
Ilona, ko će vam daj po pritijesme izdijati? Ču ja da vam je kršu? You can mod it. Čera to gor, dat po je. Čera, čera to bro je fi... Oh, kjer, mi kjer, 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 kjer. Gjithka, gjithka ka na, ka dojme na kop, kjer. Ipse, ipse, ipse. A më shjeve vele, very nice. A ta roj që ato? Se kop ka mirë. Ta që mërdoj edhe ka mirë. Besides keys and key cards, keep a lookout. Tarf shum. A që më ndajon? A i gashu, që e më gashu? Ra. Që, vroj e ti një unë e një. Dhe që pak, prit. Po, di kushtu orë. Vroj e, vroj e shpit, për. Ka dalë le që të kënë kjerë. A i ka ishe? Dhe që pak, ju. Së kam perspektivën e mirë. Ku i e doj? Në atë vitet e. A të martë unë e? Ku kështu nga këpër këkshe? Ka dal. A dhe ti të majtë ndjaft. Une që ato të barë dhe një më prafaj. Ok, hadhe, 3. 1, 2, 3. Më më fari pion kry, po. Hadhe me mbiqë. Hadhe. Po dhe me nuva që umet. Sko, sko, nga, nga. Gjenë, tëllë. Qikë me e me. Një raport që që ka të shumë, kena më rrisë tëllë. Sahar mu të kena bu. Ja, që vi që nga përmisua. A të kujtohet. Kjera në koha 5 ore nga mirë, sus kena mujtë. Shka të dhëmë Sahar. Shka? Sahar kena bu restart, Sahar kena bu. Ish. Sahar e kena lu. Për sot u ka gërdita dhe tuja, mështë tash ku t'ishe miliona t'u t'vetër u thuu, uuu, salu i... A, për për të vinë ty, për orët mu të 10.000 vinë. Funny man. That's not funny. Yes it is. Kadal, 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 kadal. Smaqet mini mopin. Welcome back to the crime scene. Ja, po që, hadhe me të ti shto gollën. Qa, dë, nja. Fred, që t'ka merë ujë, që t'ka merë ujë. A po thu po ina stalë që shto? Po jim, bre. Që t'ka merë ujë, ujë s'u ka silët, ujë s'u ka silët. Ku është bësë për mujë me rej? You're in the area where Mr. Rubio's personal bodyguards operate. These men will know every soldier under their command. No disguise will fool them. Right, Chata. Lele, hadhe tash këni, hadhe këni. Këni dhe. Ka. Për përse, na duhen dy key cards. Hadhe, rrath a rrath shkojmë një herë. Ti këshyme s'pëzjejmë ne me që e pa key card. Që një gërë që atjetë e mësë? Vetëm pak, vetëm pak. Keycardi nuk e bu një gjop që ja? Ja, halo. Që t'ka mirë me te, kua? Ish pak. Bravo. Që ato me mytë bre me i këshove. Kua, prit, që ka vjenu, prit, gjuj, gjuj! Na pon, fuck, që ish na pon së di vich? Hrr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 
Non me leken avec ça en fait hein. Oh il est mort. Je vais me fort low. Il est mort hein. Il peut que je suis éternel hein. Là t'as pas équipé ni body armor. A qui ya? Ah yo. Moi je vais.
Kus var hard. Peki hop başka yapıyorlar. Başka yapıyor. Hadi net, hadi net. Spes. Sen mi oradaki koordina? Yok po. Paro bak et. Da polipim koki gordin, başka ne? Baş basın mı? Peki ya su kanyonu ne? Oh lo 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 lo. Biz bunu hadi. Bu kanyonu şu da bir şey. Çıkıyor paska ki. Ay mora. Kin veç. Ah da şu da Ah çek i kordin çek i kordin. Merhaba çat ki kordin şpet. Oh. Sıkın po. Adeka. Hadi şpet. Hadi şpet. Sen unat bro. Lock the door. Poştiyem. Hadi net. Poşt yem hadi. Pse poşt? Poştina. Fajt, çe pe vi? Bënëm cover dhe të bëj hak. Çe unë e bëj se e kum su gogja një. Qyshin e për fundi, vla, ti? O, knina. Ishi ju më shpina? Që si e për fundi gjysës, këta lo ti mu shupa. Gjysë. O, ku hujnë e burë, s'kanë minima. O! Ata noli! Lëtë. Kur minimap nuk delshin. Veç të ushfaqin. Hajt për shkollidhe, se jena hin kompon mra na stealth, jena hi shkollidhe. Muj me vazhdu stealth. Shola. Kjo e shola, po vazhduim. Pejgja. Qaj qysh në povesim ka di. Ej, shola ruon live, sa. Live, s'pu mare një asht. Shtuhet. Jo, po që hargjum ato mamoti. Pa hi këtu. Ah, ja. Shpesaj, të në pos. Thash, thash. Ku i ke mornd? Ku i ke mornd? Qka me bu? Ader shkoj na mytëm, a mujna me moron? Shpesaj. Si, Cesar. Resin estaba hablando con él. Po i shumë sta. Yes, I'm doing kick on. Watch out for the Mr. Rubio's personal bodyguards. They patrol this area. Because they will know every soldier on the island. And them you cannot fool, no matter what you are wearing. Wait, my deal team, Rob. I just thought you were with him. I'm ready, huh? Well, then I'll start with him tomorrow. It's best thing. Oh, no, best thing. Oh, yeah, I'm sorry. What's that? Shkë tor, na po. Larga se imbecil. Na po, bro, sko. O, shtia, po. Fa. Imbecil. What the fuck? Ollë shkën dhe veç për beren. Sënë të këmë dhe. Qy, snap your arm. Sdi. Mu jemi hymë qitë kana. Ma dhe vrona për vroj. Oh, mërët kë. A ke bu mal? Me lesh me vrona. Ma prave këto me myt. O, e myta këto! E myta këto me mitrilajz me bëks. Me një bëks. Me ta mu imi vrona me bëksën e. Ja, dhe i ka. Uff, qëta myta? Bëks e myta. Zigzag më mëllari. Ska një dhe, dy veta me bukse i kumit. Me bukse, me kumit ato me mitrilaz. Pse nga ka bukse në hërnd? Shola së bëg në shka. Shola. Me bukse të tarkej për filimi. Qa kemë bërë? Ha?
Çakayım mı bu? Bu bir start gate. İzdi valla. Bakın beni çeka stealth mechanics abedin hayt bu. Ska koca iş ya. Kadal. A moment. Se! Ha visto a Ricardo. Tenía que entregar la tarjeta de acceso cuando terminara el turno. Sigue por ahí. Fuck. Todavía no ha terminado. Pues que nada, seguro viene luego. In the box. Jake y Gordon. Welcome back to the crime scene, yes? I will let you know your way around. Next up, downstairs. Ay, fuck! Adam, look, speedrun. Ruin nave pulsa. Wasp. Le voy a quebrar el cuello. Nan. Shuala mu e marrë pet. Cut the fake. Qërë, pa e shtu. Të bëjt cut fake. Prish, pa e shtu, pa e shtu. Qërë, hajde se vish një orë mu i me marrë ta shumas. Hajde, qërë të gjorë, hajde për kej. Sopra ta qëta? Jo, qëtë o këta? O, bab, qëpë bab, të qëkja qëtu? Hadi şu hadi, şu an. Çel çel. Babayı kokpit. Ya yelem alem, tipi ne hak? Vay tu skod yedi. Ha çe babayı exit bak. Atar bro vi çun e morm, pas ta mes, e valla. Valla to orm, kërsh. If a gate is locked, look for the key. Probably it is with one of the many people you have shot. So, you are at fingerprint scanner. The tool we took from head of cybersecurity will show you fragments from previous scans. You just need to cycle through them to match the target print. And keep an eye out for people trying to kill you. Ti besakin i alti, apo? This you will not regret taking with you. Alti ki? Po. Më nësh më të disha. Po, është katastrofë. E di. Pse më në mu s'pa më në vesh të shte. A e gati? Ty. Prejt. Para më në me kry pa armë. 250.000 s'ash, pse? What? Te përveja përve unë i gë. Jarab, që të jahu që pak. Shuj.
qe, prima. Kështu provuj strategia mu për bëjka, unë e vetëm... Don't forget the keypad in the main office, assuming you can get there. Ce qui va? Ne, buni plani gat. Ona kom krijuati. Çelë ti ato unë të mbroj tash. Nuk ka më me të mbroj. Okay. Vish një key card e kena rapta. Po. E qela. Që mos për? Pe e gjatë të cut through. Oh, na shta overheating, bo. Bigger or the cut will overheat. E bu në akët. Okej. E morëm. Ku pa orën du me kërje. A du qik me? Fuck! A dëm një mëm! Prit, prit, prit. Ja. Vish pa kërje. Aja, s'po vëj kam në qire. Po du fkan në elevator apet. Po. Atë. Hada, aki na i plan shme ik. Po, muj... 2 milion i kem, ej. Vish pak, o bak, që se nashta mu nështë ola tit me moj orën me për. Që shtu ku jam ole, nashta... Sa sve dela? Ne, së përdo. Ne. Hada. Ua në kome ik sprint... Po tja sprint, prava, si s'pas ka dhe fër... Vish pak, prit. Hadi, uu, ku ka dhe kymi minigun, rëp. Falë që me një bëks me shku në nga të mi. Prit, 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 prit. Muj për mdoj qaj mu. Se s'pe mjë TikTok nej me dollë të njëna. Ka. Qëto shtu, me të qëto? Vizdo është ta me mini gun me të me vraqa. A të ikum nga kënej. Ha, uu, që mërë ki? Armen, që armen të... A, jo, më dhe kësi armen. A, mund ashtu me qërë? Po. Oooo, cover, cover! Prejt, prejt, i këri, rrri, rrri, rrri. Këri se qëta është ti bërë? Më të shta, më të shta. Dikush për masë të tërë, dikush për masë. Fuck, jo, që ka da... Le, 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 më të shta. Prejt se të shpirin qëto. Ade, ade. Bo, ba ju. Tor, tor, tor. Qyqë së i me që me qyqë me qyqë dire. Mi që dhe që ata dy më kanë met. Ma shpejt, ma shpejt, sa s'po vinë krejt. Bret! Si që më ka i shoku janë. O, po vinë për mas. Ade shkë me a futë s'po. O, dollin, dollin. Shmush mi gjithë që ata bre? Që të brejnë të gju? Qem ka shodhë tjetëri? Qëtë e në me herë? Për që ka vijin të gjithë ka. Qëmë në arme në shtë të mund është jetë smush? Që shko me i? Prejt, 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 prejt. Hajt futja sprint, a ki health? Juice. Futja sprint nashta? Tja fuk dhe shti bëks. Ish marr bëks? S'muj ta, shmej, qatë ndull.
Ah, te mulțumesc multe. O să cum mă checkpoint, cu ce mașină? O. Mara, na, ce-a tomat, te gay. Ha, dai. Ce-a tomat la poartă, mai? Yo, yo, sus. Sus, ce e metoda aia mea? Ok, checkpoint, vezi checkpoint, bravo. Pus, asta nu o așa tot ea? Jo, vezi, bucur, n-a să dă-n metă. Ha. Și-o la doar e na niet. Hei, pa ori doi na me kri. Și i-și-o la doar na niet. Fuck! Down straight. A mute, ha? Ua, e pas la mute! Mă s-o mute. Că ești ca zică, mai la fapt. Ce uitați pe ăla, tatu G? Ah, the cries of Ovo, ale čkjo ani kuka pakrovat me ketchup. Ti shkum vile ma mra po. Nese qe kuka ka vjen. Bart se qatje. Dhe mora nije. Ove space në moj, për mu këthi ma shumë. Space? Ha? Bravo, ha, dhe po, rësa po më vinë. E, që shë vro, a qëto jëmë që dita. E, e kena kry pa orëm. Pa orëm e kena kry. Ne, se një e ke pos njët presht. Buj ka një pljom 10 sekunda e gjyke, rë. Të kjo gjyët bila automatik, ala e kësha kry. E, ke kry. A i ka shë për porëm minë zi se e krysh. Ne, se ta shtje edhe pak edhe orëm që i kanë dopta e... Pa dhe? Këto po, ne, se përse pra po po. Dhe sa pore të marrë, po është marrosë. Jasë. Janë e të të. Fani, dhe 1.400.000, jo, veç pa. Jasë. Kishe mujt, kishe mujt edhe marrë. Mirë, 1.400.000. Dhe në 2.000.000 kishe mujt mi marrë, vishti. E di. Si patëm ato ki korëz e sana me mujt. Ta përvoj me dhe jërë? Po, mërë e përsa të përvoj na. U, më s'pon nolit. Në edhe 9 minuta në dhejtë. Po, për dhe VPN-i që një ure kam... Shka VPN-i? VPN-i një ure gjysë më dhe... Ma shumë një. Dhe sa të ka po? As mund është me nolit me restartu VPN-i na? Jo, me nolit më kryhet. A, të e sunë hisën të a? Ja, hisën. Që sa ki VPN-i për qut? Ka no... Që e 50 minuta. Që sa? 50 minuta. A, kur po kena vakto dhe një me bu gjithë shysh. Ke hajt. Pajt skrim, mu se gjithë më hajtë. Pa nej, se 1.400.000 por. Mi qit hajt se kam bu film, që për 20 minuta 1.000.000 i ki marrë. Kuk?
Ne, sad daš ti pre neveke ova sezon, one viš me aki boj kajt prap samo, prap sa prap, di čuš vete me mujt mi fitu kad šum pora. Tak šta, četka si na te to... To šti dojde me prit jednu minuta, 10 sat tira, ja pet hajde se mu moš me kuj hajste. U ne dući ne paste 2000 kako to. Like 1 million. Oh no! Sašem kumu, če je bejše moj porcinje. No, šti nam ujedan. Je nam sudisk. Ska një dhe tim përqindja aloj e meta? Qika që këm posë? Du play këm stashtë, du me honi këm djene e tërqin. Në është ti ma shumë. Shka do me blime pora? Këm i djene atë që me bu me ta? E ka do mi rujta? Shka me bje? Ka? Shkuj të sahura? Chat bound. Chat me stop for it. Yes. Let's get to be the compromise. Found the ATM. Captain, what can I do for you? No trouble, Captain. You're unavailable, Vuga, which is in casino here, bro. Yeah, so breath, I'm not available. Oh, that's deep. I said you saw him do it. Good morning, Los Santos. Ah, Mr. Rubio is ready for another pronese shpejt. Shpejt ku kujka u Malesha duhet kënë frit? Fred, ka dalë, në senes. Se? Jesë të nimin. Ah, Captain, how can I help? Sorry, Captain, it is impossible. Promises, promises. Dy milion i pas në në fil. Ta është ti sa 3.4, e? 3.... A network error currently not be completed, what? Do, okay. Shumë buëni... 3.600.000. Oh, very nice. Qka moj me blej, mare? Hello, this is Morse Mutual Insurance. You are in now. Legendar. I think we can do that. Cave... Ula, kush kamen? Ka me blej mëre. Ose, mund s'me blej një kjerë 3 milion. A me blej naiv. Kër me mujt më shpend. Or milion. Qëke ti blej orë. Kej qka më. Mos të amin një shumë. So është largë, shola së shumë. There you are, Captain.
Good to hear from you, Captain. What can I do? Very well. See you soon, Captain. Давай change lobby, если он долго сколько был подал. Наш прелобитетер мы... Чиш? Прелобитетер мы обоим вайтам наш. По-по. Чуй ты... По, да ей левели вовы, ски чель шум цена. Blej mërë 400.000. Blej mërë koja në unë. Minit G. Bleja. Së shtraja. What the fuck? Suj për shotgun. Bleja. Double barrel. Bleja. Kurse për dhe. Full of shotgun. Bleja. Bleja. Kristalla. Të piru i për kjarë stasë, pasu një kom. Unë me dhej armur asem. Uuu, se pas të në cilë super heavy armur. Ashtë të blej në i kjarë. Ali qka një milion. Mos t'jaz vesh me një kërë, dhe i pak të shumë. E i kërë ati t'jen ku ti për një dhe t'jen të lajvë. Ku mu i morë ka po. Ku e më ka lajvë që? Qa, po t'u mos ku blej njëra? Po në pak e vel majnë e t'jen qenë. Yeah, pass. Captain, what can I do for you? Okay, see you later, Captain. What do I need? Okay. Не пега торас подумал. Осе. Yeah, it was crack. Hey, Mike, what's up? Listo. Lock. What do you need, boss? Some wheels? I can bring them around. I'll bring it to you. I believe, two big jump on you. Unë me pluma të blej. Së kam heq. Ha,
inside the rock that doesn't move. Shut the fuck up. Look, I'm at you. A, puni me kom lihat far rejga, qa mi thon? Ha ha ha. 300.000 që është ta? Po. Qa pojë kom... Se pja gjem pa, pa. Qa kjerë i bleve? Një 400.000 ke qa të rajt tash. Po e që është ta? Të rësë, sa, zdi që shka. Si, rësë është, pe Lamborghini rësë. Lamborghini rësë. Si, si gjep që është një farë. Po, vidi. Po të bësh më shkëlqim kërat. Stas më ndo për këmoj po. Viewers fucking disgrace. Nah. Ja, donat një kështire që t'pja. Donat që shtë t'pja dhe një që t'pja. Kanye, qëtë ajo? Qysh?
А нажаю. Попо. The dust has not yet settled from our last visit, and already we are at passport control for next. Now, as we say in Russia, the first kick of the hornet's nest is for free. Come back too soon, lots of angry hornets, and in this case, hornets with guns and cocaine habit. Nothing we can't handle, though, yes? Okay? Freak, man. Hard mode, Hugastajvis. Që imi ka bojmë shumë shesh, apetim? A qove? Qe, nisë tash me së të qitin, nisë të qitin të lejtë. A dhe përmë qitë të këtë. The essential steps have been taken, Capitan. The operation has a green light. Lashtit parru ta hed. Ma që u vëmëra? Që ka të qenë? Hello, Bellies! A e vërteti, a? Jo, si e vërteti. Nuk e di. Këta që e mbob? Ma tardi, vajti? Stash për. Maspita, maspita. Në alon, pjumë ma shkon dhe... Shkon. Pa hor. Mastika, mastika. Pa hor, me ke kërë. Pse left? Kësht left? Ti. Winning him. Balthvar is joined left. I am Tars Dich. Sure, I'm here. Let's put the machine stop. Në internet dije që m'kallë shumë. Ja, zbësoj se m'u kumë mas pojnë Discord anë shumë. Që ko? Në Sky që du me? Shë ka me? Në Sky, që du vësh për kallë zë. Tu pas ka da po gleshë loja. Hajde se ne... Pate, nese.
Neyse, neyse. Çıkan? Bu adamı tutuyorum. Ha, he, kuştat şey eşit. Alt F sana ben git. Valla çarştı. Dur. Enteresan. Ve sen sana ben alt... Tamam, ne ben işte Osman.